Ramba falenderon muslimanët dhe citon Muhametin. Kur bie epidemia, as mos shko aty ku ka rënë, as mos lëviz nëse bie aty ku je. Ishin këto fjalë të profetit Muhammed që kryeministri Edi Rama përsolli pas vendimit të komunitetit musliman që vendosi anullimin e faljes së namazit dhe të çdo tubimi nëpër xhami. Respekt, respekt, respekt për komunitetin musliman që vendosi anullimin e faljes së namazit dhe të çdo tubimi nëpër xhami. Ky është jo vetëm vendimi duhur në kohën e duhur, por edhe mesazhi më kuptimplot që komuniteti musliman mund të japë mbar popullit shqiptar, ka thënë Rama.